Dietra qytetar kanë protestuar në zonën e uzinës e autotraktorve pas arrestimit të 15 personave. Familjarët e të arrestuarve shpjegojnë se të afërmit e tyre janë arrestuar pa drejtësisht, vetëm se nuk kanë paguar faturat e energjisë elektrike. Disa prej tyre shprehen se nuk kanë mundësi që të paguajnë energjinë elektrike, ndërkohë që paralajmërojnë se do të bllokojnë rrugën ku kalon kryeministri. Njeri nuk ka ardhur me predritat nga keshi, as me paralajmërua, kjo nuk ka ndodhur në një shtet botës. Dvin polici e kesh prej heri, fugoni i policisë, të kapin njerëz në për shtëpia, në për rrugë, e t'i fusin me kashatën gojë, t'i fusin fugonit i qënë rajon në një shtet botës, nuk ka rëmendja se ndodhë kjo. Djali ka 3 javë, si është ka merët mas letrave dritave, ka bo aplikimin, e ka aplikimin këto që unë jam si ka bo aplikim për kontrat për drita. Ka 3 javë, për zyrat e shtetit shqiptuar sot, nuk t'japin përgjigje, t'japin rrugëzgi dhe farën. Unë nuk di me gënyë, një, as nuk duhet gënyë, as jam halëgjimas me pagua, një, por unë e kam prit 10 vjetë sa liber isha në pushtet, me taj patën borqet, a i tha dhe i falim, kështu e dite se dhe i falin, e morë pushtetin e i derama, pritim se, po, dakor, jo se s'do t'i pagoj dritat, jo se se di se do t'i pagoj dritat. As i lekse kam bërsh, kontratë e re, sot do m'fillojnë. Dritat i kam morsh e 10 vjetë. Unë kam dalë këti pa fajshëm. Gjenja ti kush janë pa fajshëm. Ku ti gjej leket që t'pagoj dritat unë? Shkoj me regullu asistencët e bashkia, më thojnë s'takon. Si, një nën me 3 fëmijë nuk takon asistenca? Në lidhje me këto pretendime, operatori shpërndarjes e energjisë elektrike shpjegon se janë arrestuar vetëm ata persona që kanë rilidhur energjinë elektrike pasi ju është prerë se janë debitorë. OSHE-s qaron se në asnjë rast nuk arrestohen persona që janë debitorë.